për listat e mbyllura, pa pasur asnjë lidhje, as me politikën, as me garën, as me votën, as me votusin, është një domethënë ngrehin artificiale që prodhon këto problemet e tjera. Dhe forcat e reja pse nuk hyn dot? Se e kanë bërë sistemin PD-ja dhe PS-ja që ta kenë vetëm për vete. Ti nuk hyn dot në gardh dhe është dhe ana tjetër e problemit. Sepse jo vetëm partitë politike, gjithmonë më shumë kultivuan kryetarokracinë, por në një aspekt madje thjesht fare, kështu e perceptojnë dhe shumë nga qytetarët, janë bërë pronat kryetarëve. Të cilët pretendojnë që janë dhe pronar kandidatësh, janë pronar procesi, janë pronar votash. Peko, që mos futemi shumë dhe kjo pjesë ka shumë për të folur. Në ngërç dashur sepse është në duart e ngërthyer, në duart e partive politike që fusin hundët në proces, që bëjnë zullume me procesin dhe që kanë krijuar vazhdimisht probleme duke tjetërsuar votën. Nuk kam asnjë arsye që procesi zgjedhor të komandohet dhe të kontrollohet nga partitë politike. Partitë politike të bëjnë detyrën e tyre, të shpalosin platforma, vizione, ide, projekte si zhvillohet vendi, të bëjnë garat, të jenë korrekt, po s'kan punë të futen në procesi sepse ndikojnë negativisht dhe është për të ardhur që sot e kësaj dite ne kemi këtë situatë ku vazhdojmë me të njëjtat probleme dhe procesi është marrë peng nga forcat politike. Prandaj unë mbështeta ato propozimet e Zotit Ali Bey, sepse e para që është emergjencë kombëtare që të ndryshojë sistemi zgjedhor, edhe sipas meje, të hapen listat, të hapet gara, të bëhet numërimi elektronik, se aty bëhet pisliku, dhe numërusit e partive kryesore janë ato që ndërhyjn edhe në rezultat, dhe të përfshihet diaspora, duke e çliruar edhe vetë procesin nga forcat politike. Që me sa duke zot arrijet as për 2025 në diaspora, gjithë e cilet shpreson. Si t'ja bëjmë? Atëherë duhet bojkotojmë votimin, sepse ne duhet bëjmë blok në qytetarët, që mos e këto duan truan status quo. Po, e qartë, e qartë. Ky është problemi. Dhe ky është ngërçi i këtij vendi. Duhet të pyes edhe për SPAK-un, sa po godet SPAK-u? Zonja Përnaska, e përshëndesni, e inkurajoni, dhe a vlen për të përshëndetur me punën deri tani me rezultatet SPAK-u? E para, unë jam nga ata qytetarë të Republikës Shqipërisë që ka menduar prej kohësh që ne na ka munguar një sistem drejtësie funksional dhe me një standard normal. Ne edhe si qytetarë kemi përjetuar në vite probleme edhe me sistemin që kemi pasur për shumë kohë, ku tjetërsoheshin pronat, krijoheshin konflikte, gjykatës të papërgjegjshëm bënin tjetërsime manovra me qytetarin, duke e psuar gjithmonë qytetari, kemi rënë gjithë viktim në një mënyrë ose në një tjetër, dhe ai vettingu që vazhdon pastron gjyqtari prokuror, ato pronat ato që i kapen dhe që identifikohen, në këtë formë i kanë bërë. Kështu që jemi goditur të tërë nga ky sistem, për të shkuar ke pas ndëshkushmëria e politikës, që jemi po ashtu gjithë dëshmitar, që sistemi nuk kanë funksionuar. Unë kam besuar kë reforma ndresi, jam djerë shumë më mirë që forca madhore, si që janë institucione nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Europian, kanë marrë për sipër një rol të drejt për drejt në realizimin e kësaj reforme. Shoh që ka një perceptim të gjerë të qytetarëve në mbështetje të SPAK-ut, të institucioneve të reja të drejtësisë, e shoh shumë pozitive këtë gjë, sepse na krijon shpresë, një shpresë që gjithmonë më shumë po venitej, një shpresë që është venitur totalisht brezi tri, se kjo klasë politike është